Bisedimet për një armpushim në Gaza duke të jenë në pikë delikate, siç është pranuar dhe nga vetë Egjipti e Shtetet e Bashkuara të Amerikës që po ndërmjetësojnë mes Izraelit dhe Hamasit, e duket se shumë e vështirë është arritja e një qetësie të përkohshme. 6 javë, siç është kërkuar, me qëllim lirimin e 40 grave, fëmijëve dhe të moshuarve, apo edhe të sëmurëve, për cilët paraprakisht Hamas ishte dakordsuar, por ende nuk ka një po vendimtare. Izraeli është po ashtu në vështirësi me kabinetin e luftës që po mendon detajet për hakmarrjen ndaj Iranit, për cilën është zotuar se do ta çojë deri në fund, me Netanyahu, që përkundër asaj çka Perëndimi i ka kërkuar, thotë se do ta vendos vetë se si do t'i përgjigjet sulmeve të Teheranit. Në frontin tjetër të luftës me Putinin, që sipas shifrave duket se po i çon ushtarët e tij si në thertore, Ukraina duket se ka një fije shpresë. Këtë fundjavë, sipas gjasave dhe pas vonesave disa mujore, dhoma përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara, në Kongresin Amerikan, do të kalojë paketën disa miliarda dollarësh për Ukrainën. Ndoshta lufta do të marrë një tjetër formë, pasi ndihmat të jenë në duart e ushtrisë së Zelenskit. Për këto, por edhe zhvillimet më të fundit, pyesim sot i shefin e shtabit forcave të armatosura, zotin Xhamal Gjunkshi, njohës shumë i mirë i këtij terreni. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit. Faleminderit juve për kohën. Jemi së bashku. Zoti Gjunkshi, besoj se jemi dakord kur themi që pakoja e ndihmës amerikane, unë e përmenda pak më parë, e vonuar, megjithatë do të ishte një frymarrje për presidentin Zelenski dhe për ushtrinë e tij, do të mjaftojë kjo paketë për ta frenuar Rusin apo të duhen ndihma të vazhdueshme, sepse e kemi përmendur gjatë në këto kohë. Rusia vërtet shpenzon çdo ditë municione dhe armatime në luftë, por njëkohësisht edhe vazhdon të prodhohet dhe nga raporti 1.5 dikur, sot e kemi 1.10. Po siç jemi ndjeni, e kemi theksuar edhe herë tjetër këtu në këtë studio dhe jemi përballë një fakti që ushtria e Ukrainës ndodhet përballë një vështirësie mjaft të madhe në furnizimin me armatim dhe me municion. Për këtë arsye ka patur edhe përpjekje diplomatike, takime konkrete, samite, të cilat janë zhvilluar për të sensibilizuar dhe për të ndihmuar shtetin e Ukrainës. Sot kemi ardhur në një pikë që me të vërtetë Ukraina ka nevojë për municione, ka nevojë për armatim, ka nevojë për një frymarrje, sepse ka një bllokim të gjithë zinxhirit të furnizimit me municione, veçanërisht me prerje të artillerisë në terren. Kjo duket qartë dhe nga avancimi që ka patur Rusia dhe në dëmet që i ka shkaktuar Ukrainës, konkretisht në vijën lindore të saj. Andaj pakoja e ndihmës e bllokuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Senati, sigurisht që nuk i ka shërbyer as pak, nuk ka shërbyer as pak balancimit ose përballimit me sukses nga ana e ushtrisë së Ukrainës, trupave ofensivës ruse. Prandaj miratimi sa më shpejt i kësaj pakete ndihme, unë gjykoj që do të jetë një tub oksigjeni i fort për ushtrinë e Ukrainës. Po, për çfarë ka nevojë Zelenski më shumë tani? Sa kanë ata që thonë që veçarmëve i po shtërojnë edhe burimet njerëzore në terren, pra vërtet kanë moral, vërtet kanë motiv, por janë edhe të lodhur nga ana tjetër. Dhe sipas një raporti të publikuar një ditë më parë, edhe nga media britanike BBC, janë verifikuar 50.000 të vrarë në radhët e ushtrisë ruse, megjithatë ekspertët thonë se në radhët e ushtrisë ukrainase kjo shifër është 10 fish më e lartë. Pra flasim për 50.000 rus përballë 500.000 ukrainasve. Dhe kur dëgjon për 500.000 të vrarë në 2 vite luftë, sigurisht që nuk e më moral për të luftuar. Humbjet kanë qenë mjaft të konsiderueshme nga të dy palët. Dhe humbjet kanë qenë, janë konstatuar që në ditët e para, javët e para, muajin e parë dhe në vitet në vazhdim, pra dhe gjatë gjithë periudhës, nga fillimi i kësaj lufte deri në ditët e sotme. Dhe ne kemi një, jo 50.000 që janë konstatuar, po unë mendoj që mund të jenë edhe më shumë. Radhët e ushtrisë ruse që janë vrarë, që kanë rënë atje. Ashtu sikur se kemi dhe raporti janë nisbuta përcaktojmë që është 1.10, në rast se janë 50.000 kushtar rusë të vrarë, mund të jetë 500.000. Unë për këtë nuk bi dakord, sigurisht që ka shumë të dëmtuar, ka shumë të vrarë, por ta nuk janë vetëm luftëtarë, ta janë dhe nga popullësia civile, sepse në edhe para 2 netësh kemi patur një sulm të
ushtrisë ruse në një qytet Navim të Ukrainës, e cila ka goditur apartamentet e banimit. Dhe po janë vrarë më shumë se 60 veta, 88 tjerë janë të plagosur, pra ka është... Të mos flasim pra vetëm për humbjet në radhët e ushtrisë, por edhe... Mos flasim vetëm për humbjet në teren, në vijën e luftimit, në front. Sigurisht që Ukraina ka është mjaft e motivuar, sepse ndodhet është në pozicion mbrojtër, ka motiv për të krenarie, ka motiv për të mbrojtë territorin e vetë, është përballë një agresori, i cili po bën një luftë pa drejtë, dhe raport me këtë Ukraina ka dhe mbështetjen e, jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka dhe mbështetjen e Europës. Ndoshta mbështetja e Europës ishte e vonuar, por tani si që jemi në dieni dhe pra është i gjithë faktori diplomatik, politik, i bashkimit Europian, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe, të cilët po japin një frym dhe një ndim Ukrainës për të dalë nga kjo, nga ky kaos, nga ky kolaps. Kur lufta zgjat ka shumë, zoti Gjongshi, mendohet realisht për një zgjidhje diplomatike pra në tryezën e negociatave, apo duhet me patjetër që nga kjo luft njëri të dalë fitimtar, pra ose të rriqet Rusia, ose të fitoj Ukraina? Në këtë luft, pra në këtë bete, kërkohet që njëri të humbë, tjetëri të fitoj. Dhe ajo që do të ishte më e mira, në radh parë për Ukrainën, së dyti, jo vetëm për sigurinë e Ukrainës, por edhe për Bashkimin Evropian, për sigurinë e Europës, por edhe për një siguri akoma dhe më të gjerë, do të ishte që Rusia të dështonte, të kapitulonte përballë Ukrainës. Gjë e cila nuk ka ndodhur. Ka patur momente kur Ukraina është mbështetur me armatim, po, me mjete, dhe ka dhënë efekt. Ka patur dhe raste të cilët, pra, ka patur dhe raste ku ushtria e Ukrainës e ka zbrapsur ushtrinë ruse. Në këto momente që ne jemi, sigurisht që do të jetë shumë e domosdoshme dhe po e përsëris dhe po e theksoj që është më se e domosdoshme që Ukraina të mbështetet fuqimisht me municion, të mbështetet me prejdha të artilerisë, me sisteme të mbrojtjes raketore, të mbështetet me avion F-16 dhe të gjitha të vijnë lëvizje për të sprapsur sa më parë, një orë më parë, Rusin nga territori i Ukrainës. Po, sepse dështimi i në të kundërt i luftës, pra në rrasit të ndodhë e kundërt që do të fitote Rusia, ajo nuk do të ishte vetëm një dëm dhe një humbje për Ukrainën, ajo do të ishte dhe një, pra do të ishte diçka akoma shumë e madhe, do të ishte edhe për Bashkimin Evropian, do të ishte edhe për Europën, dhe këmbanët e alarmit kanë rënë. Kjo është ajo që edhe Bashkimi Evropian, veçanërisht Gjermaninë, Francën, Anglinë, i kanë ngritur në këmbë dhe po bëjnë të gjitha përpjekjet të rrisin kapacitetet e mbrojtjes, të rrisin fuqinë e prodhimit të prejdhave, të municioneve. E kam thënë, e kam theksuar edhe herë tjetër, për shembull, Gjermania ka marrë masa që të prodhojë mbi 1 milion prejdha në vit. Tani të gjithë shtetet e Bashkimit Evropian, të gjitha vendet anëtare të NATO-s janë vënë lëvizje për të prodhuar sa më shumë, pra për të rritë prodhimin, për të jo vetëm 2% të GDP-s, por edhe për ta tejkaluar atë. Dhe kjo ka një shkak. Shkaku është sepse sinjalet janë dhënë edhe për kompletimin dhe për ta kthyer ushtrinë, për shembull, qoftë Anglisë, qoftë Gjermania dhe vendet tjera të Bashkimit Evropian, për të pasur shërbimin e detyrueshëm, pa përthyer shërbimin e detyrueshëm në forcat e armatosura. Ndërkohë, shërbimi i inteligjencës, duke pa këto zhvillime, kanë dhënë dhe sinjal, kanë dhënë alarmin, kanë vënë alarm qeverisë përkatëse që të përgatiten dhe të jenë gati në rast të një sulmi të Rusisë ndaj këtyre vendeve të Bashkimit Evropian ose ndaj vendeve të NATO-s. Mendoni se Rusia, nëse del nga Ukraina më njëherë, mund të nisë luftën ndaj një vendi tjetër edhe të atyre që janë në kufime të apo edhe Ukrainën, apo mendoni se Putin po mendon edhe të trazoj pa kujra tani të shkaktoj edhe tensione të tjera? Mendoni që ka një rol apo ka një dorë të tij edhe në konfliktin Izrael-Iran, pra me atë përgjigje, me atë sulm të Iranit, mbrëmjen e 13 prillit ndaj Izraelit? Sigurisht që Rusia gjithmonë ka qenë hegemoniste dhe oreksi i saj vjen duke ngrënë. Në rast se ajo arrin që të realizojë planin A,
të pushtimit të Ukrainës, detyrimisht dhe i lind oreksi që ta vazhdoj akoma dhe më shumë këtë betej. Ajo nuk mund të jetë asë për i ditë, asë për disa ditë, sigurisht që ajo kërkon dhe merë kohën e nevojshme, sepse ne pamë vetëm për sulmin që u pregatit, pra sulmin i Rusisë ndaj Ukrainës, kërkoj dhe mori disa muaj kohë. Të pak të në 8 vite nga Krimea në... Po, sta ta njëse ma që larkë, për të shojmë veprimet levizit që u bënd të hapura, paralemrimet që bërë i Rusia, për të afru teritorit të Ukrainës. Dhe zjatë në disa muaj. Të cilë si ta në mundësi, pavarësisht përpjekjeve diplomatike, nuk arritën dot që ta shmangin këtë konflikt të armatosur. Dhe sot jemi përbalë këti fakti. Dhe kjo është... Dhe sigurisht që Rusia këtë gjë e dëshiron, por ju jeni ndjeni të plot dhe opinioni publik e di, pra duke fillu nga fundi muajt janar dhe deri në fund të muajt maj, është një stërvitje, një nga stërvitët më dhaja... Steadfast Defender, e cila po zhvillohet në Europë, dhe pikërisht për ti ku aliaca e NATO-s ka hedhë në tryes të gjitha planet, të gjitha pra planet e luftimit, të zhvillimit, të mbrojtjes, si pas skenarve, për qëfar dëlloj rasti. Dhe Europa dhe NATO është plotësisht e përgatitur dhe aftë që të përballoj Rusin dhe ndoshta dhe jo vetë Rusi, por edhe në aliat tjetë që mund të bashkohet Rusis. Zotë Gjongshin, nëse e konsideruam dështin të Amerikës apo edhe të përëndimit mbarë nisjen e luftës nga Rusia në Ukrajin që ta shmej ka kaluar 26 muaj, a mund të konsideruam një dështim të politikës e jashme për ashtu Amerikane edhe faktin që tani kemi një përbalje Izrael-Rusi me palet ashme që i kanë qëndrimet e ndara. Amerika mbështet Izraelin, Rusia mbështet Iranin dhe de facto ne mund të mi që kemi një tjetër përbalje Biden-Putin, SBA-Rusi. Ne dhe javë që i kaloj, ose në fund të javës që kaloj, ne patëm një agresion të hapur të Iranit ndaj Izraelit. Pra ishte një shpallin lufte që Irani i bore Izraelit. Pavarësisht nga preteksti, nga shkaku që ka marrë Irani për të sulmuar Izraelin, besoj që shkaku në dim të gjithë. Arsyë është dhe ajo që pretendot është sepse Izraeli ka sulmuar konsulatën e Iranit në Damask, por ku atje që rëllatë i sulme që janë është borë janë vrarë dhe disa general, disa ushtarak të lartë, iranian, por fakti si pas burimeve të inteligencës izraelite, rezulton se ajo ndërtes duka që konsulatë. E nërtes ka qenë një nërtes civile e shërbimeve të sekrete të Iranit, e cila ka qenë një nërtes e kamufluar, dhe që jep të përshtypje sigurishte një objekt në diplomatik. Në fakt, aty, pra, si pas informacionit të shërbim sekrete të Izraelit, ka pas shërbim inteligence iraniane. Dhe kjo ka qenë arsye që u godit. Por, sulmi i befasishëm, ose sulmi që Irani bëri ditën e shtunë duke këdhjere djela nda Izraelit, pra ku hodhi rrëth 300 dronë, 200, pra 170 dronë, 120 raketa balistike dhe 30 të tjera raketa lundrimi, u azisua në kohë, po thujë si 99% të gjitha predave që u hodhën nga Irani në drejtim të Izraelit, u azisuan. Pse ndodhi kjo? Së pari, du të themi që qëfar të rëgojë kjo konflikt, ose kjo betej. Kjo betej të rëgojë që Izraeli ka një sistem Iron Dome, një sistem mbrojtje aerore të çelikt dhe shumë efikas, e cilë e dha rezultatin e vetë. Pra, 99% të prejdove, ranë dhe u azgjësuan, akoma pa u futë në teritorin e shtetit të Izraelit. Së dyti, kjo prazisimi gjithë këtyre prejdo, gjithë këtyre emocioneve, arriti që të realizot, jo vetëm në mbrojtjes aerore efikase të ti sistemi që ka ngrit Izraeli, por së rezultat dhe i mbështetjes sa aleatve, më shtetis të shtetet bashkurat të Amerikës veçarisht që dhanë, sepse ata kanë shumë forsa, kanë shumë
baza amerikane që kanë avionët e tyre, por kanë në detin me zë kanë aeroplan mbajtëse Eisenhower, e cila krijoi klas personelit, ka e cila ka mbi 6500 personel, ka mbi 9 skuadrone, pra të gjitha këto vënë lëvizje për të ndihmuar. Njëkohësisht që ndihmë të veçantë parazisimin e këtyre predave të këtyre dronëve dha dhe Jordania. Po, që mbylli hapsirën aerore. Që mbylli hapsirën aerore dhe që i goditi. Dha një ndim tjetër dha dhe Anglia. Franca, po ashtu Macroni e përmendi. Dhe kjo kysul të regoj që dhe i dha një mësim të mirë Iranit, në përmit Iranit i ka dha një mësim të mirë besoj edhe Rusis. Sepse si Irani që përdori dronet Shahed 136, ashtu këta dronë sot i përdor edhe Rusia. Dronë Shahed 136. Po, në të marra për Iranit. Po, të marra nga Iranit dhe cilat i përdor në Ukrajin. Pra do të thotë që në rase angazhohet fuqimisht, pra Europa, angazhohet Shtetet Bashkuara të Amerikës, ashtu si që ndihmuan dhe të rëgunjë një gatishmëri të lartë për të mbrojtë Izraelin, besoj dhe në Rusi, edhe në Ukrajin mund të jepë të njëjtë rezultat. Sigurisht që ka shkaqet e kësa janë dhe sepse Izraeli është i teritori vogël, është më i kontrollueshëm, është hapësira e saj aerore është akoma më e vogël, avionët e saj që i ka të vendosur mund ta patrullojnë dhe mund ta mbrojnë shumë më kollaj se sa ç'është territori i Ukrainës. Por pikpyetjet sot që shtrohen janë si ka mundësi që kjo gatishmëri kaq e lartë dhe në kohë rekord për të mbrojtur Izraelin dhe e njëjta gjë nuk jepet, kjo pushteti nuk jepet Ukrainës. Arsyet janë të ndryshme. Sepse përballë nuk ka Putinin në Iran. Nuk do të thotë vetëm që ka Putinin, por e thash që territori i Izraelit është territori i vogël, është mos i kontrollueshëm, territori i Ukrainës është një territor mjaft i madh. Kemi mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës nëpërmjet aeroplan mbajtës, nëpërmjet forcave sa që kanë mes dhe. Ndërsa në detin e zi ka më shumë se 2 vjet që qeveria turke nuk lejon që të hyjnë në për shkak të luftës Rusi-Ukrainë, nuk lejon që të futen në aeroplan. Edhe distanca fizike bën. Anije luftarake dhe sot Shteti Bashkuar të Amerikës nuk ka asnjë mjet detar të cilët nga imjet nga pra qoftë aeroplan mbajtës apo destroyer ose të tipe të ndryshme të tjera që të ndihmojnë dhe të bllokojnë pra sulmin e Rusisë për të bërë pushtimin e Ukrainës. Pra ka shumë faktor. Të gjitha këto janë marrë konsiderat, po shikohen, dhe kjo i vlen dhe takimi që u zhvillu dje i samitit në Bruxelles, ku presidenti i Këshillit të Evropës bëri thirrje që të ketë sanksione më të mëdha shtesë ndaj Iranit, ndaj kompanive të cilët veçanërisht prodhojnë dronë, por një sinjal shumë të qartë dha edhe presidenti francez Macron, i cili kërkoi që në mënyrë specifike të gjitha të kompanive që prodhojnë dronë të Iranit, kudo që janë, të sanksionohen. Dhe ky sanksionim të jetë i koordinuar në raport me edhe sanksionet që janë bërë në luftën e Rusisë ndaj Ukrainës. Pra të ketë një koordinim bitis të asaj pakete që i të miratohet për të bërë sa më pak të efekshme dhe në fuqin e zjarit të Iranit ndaj, qoftë ndaj Izraelit apo kujdo shtetit tjetër. Zotë Gjumshi, po, më lejoni ta përfundoj me një pyetje, me qënë se po flasim për ditë është paktën që prej fundjavës për këthim të përgjigjes, këthim të restos, qof nga Izraeli, apo edhe kundër përgjigja nga ana e Iranit. Izraeli është zotuar edhe Netanyahu dje, tha, pasim plodhi qeverin e luftës, ne do të vendosim vetë, pasi Amerika ja bëri të qartë që ne do t'ju mbrojmë, por nuk do t'jemi në luftë me ju, me Iranin, tha që do të vendosim ne se si dhe kur do të veprojmë, kur do të hakmerrimi ndaj Iranit. Por Irani tha, fillimisht kemi një armë sekrete, dhe më pas kërcënoi hapur Izraelin, kemi gati raketat hipersonike. Është një rrezik real dhe çfarë do cilte kjo? Vetëm një përballje mes Izraelit dhe Iranit apo mund të merrte për masa edhe më të mëdha? Përpjekjet diplomatike kanë vazhduar
Edhe në këto momente që ne po flasim këtu, ato vazhdojnë. Kjo është parë konkretisht gjatë takim, gjatë vizitave që kryeministri, pra, më falë, ministri jashtëm i Britanisë, Kamerun, ministri jashtëm e Gjermanisë, kanë qenë tje dhe kanë patur vizita si me presidentin e vendit, të Izraelit, ashtu dhe me kryeministit, sigurisht dhe me homologët e tyre. Dhe thirrja e Amerikës, thirrja e Britanisë, e Gjermanisë, e Francës, që i bëhet Izraelit, drejtuesve të lartë të shtetit të Izraelit, është që ata të tregon të përmbajtur. Një thirrje të tillë e ka bërë dhe Jordania. Pa. Sepse, por, krasa sa që janë shperur që kjo më të ketë përmbajtje, pa. Por, sigurisht, nuk janë kundra që të ketë dhe një reagim. Por, një reagim e cili, më një reagim i cili do të pra pa patur shumë pa pasur se me thënë shumë dëmtime, shumë më shpenzime nga natyre, të ketë sa më shumë dëmtime dhe të jetë sa më i zgjuar për të paralizu. E kuptaj. Për, në për të paralizuar, për të paralizuar Iranin. Dhe kjo sigurisht që do të realizohet vetëm nëpërmjet shërbimeve të inteligjencës, do të kemi një qasje tjetër në kohën, pra për kohën që vjen, dhe që vazhdon. Dakor. Zotë Gjykë, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi me ju. Ju jeni njohës shumë mirë këtyre çështjeve, kështu që faleminderit për komplimentin. Se jo të mos sjellim edhe për publikun disa informacione më shumë nga sa më për të informuar opinionin publik në raporte me këto dy konflikte që ende vazhdojmë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit ju.